Yje mirë mbrëma yje, jemi live këtu në rrugët e Tiranës duke parë se çfarë po bën qytetarët e këtij vendi, të kryeqytetit, të kryemetropolit shqiptar, Tirana City. Janë duke parë ndeshjen nëpërmjet ekranit të lokaleve të ndryshme të Tiranës, janë duke festuar festën e madhërishme të Shën Valentinit, apo janë duke parë Shën Luisin, Shën Big Brotherin, vllajën e madh. Kështu që ne jemi duke bërë një vëzhgim sot nëpërmjet këtij telefoni dhe kanalit të Channel Pisk. Mos harroni të bëni subscribe, ta ndiqni kanalin për videot nga më të ndryshme. Faleminderit shumë që të gjithë ju që jeni këtu, ndërkohë që policia shtetit është në aksion për të gjobitur qytetarët të nderuar të këtij vendi që punojnë nxjerrin lekun me djersën e ballit dhe të festojnë sot për 14 shkurt. Të shohim ku janë qytetarët tanë, ku janë njerëzit e këtij vendi, këtij populli, këtij mileti. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju ftoj të dëgjoni live ndeshjen në Shën Valentinit dhe Shën Luisit. Jo, më kemi edhe ndeshje midis Bayernit dhe PSG-s, Paris Saint-Germainit. Shohim tani, po duken rrugët, jemi këtu te këto një nga zona ish bllokut. Cila rrugë është? Duket se kjo është dëshmorët e 4 shkurtit, dëshmorët e 4 shkurtit. Jo, 14 shkurtit, fal. 14 shkurtit. Ha, prapë mos e ngatrohet. U 14 shkurtit që jemi sot. Dëshmorët e 14 shkurtit. Dëshmorët e dëshmorët. Atëherë futemi këtu. Futemi te një rrugë tjetër, të shohim se çfarë do të jetë full, ë, do të jetë kështu, përderisa jemi me 14 shkurt, kemi fest sot. Shqiptarët po festojnë edhe pse kanë festuar gjatë ditës te kodrat e liçenit, te Urelan. Kemi jemi te një rrugë këtu në blok. Lokalet i kemi bosh. Bosh. Pra ja dhe i çift romantik, maj çik me avash, çik me avash, çik me avash, një çift romantik duke u përqafuar, tamam se i përqafimi, jo, tamam se i përqafimi i Zelenskit me Macronin, kur i kërkoi ato artilleri të ronda, nëse pas ka nga ato, po të shoh po shohim. Çfarë pas kanë kështu peizazhe. Pa jemi këtu ke një nga këto lokalet e njohura, pa përmend emra, pas kanë ndeshin, bëj pak ndeshin. Këtë lokali po shohin ndeshjen, ecë edhe pak, po shohin ndeshjen. Ndërkohë që s'ka filluar akoma Bigu, ora shënon 9 fix, 9:01 minutë. Jemi te një lokal tjetër, tu pas ka heng, me sa duket e ka kjo makina e hengu, për nese. Shumë pak njerëz ka qarkullim. Trafik pas ka, nese sa fullën blok, se rrugët... No, jo, pa e mbyllim të se s'do t'javim muzikë se në e kap YouTube. E dik të komu, dik të njërë? No. I'm sorry, but I don't speak English. It's my pleasure for your country, but you see... It's the mar. Lokalet tek lonxhet kemi Big Brother. Jemi mbajtur këtu me ekran të madh, kemi Arbanën. Mbrëmë Arbanën te lonxhet e bllokut shihet Big Brother. Nuk ka njerëz që festojnë, por shohin Big Brotherin. Asnjëherë që nuk e shohin, por shohin Bigun. Bigu pra më i rëndësishëm se sa ndeshja midis Bayernit dhe PSG-s, është në Champions. Ndoshta edhe te banka, po nice banka është mbyllur tani, edhe roja që më nuk di ti çka mikata. Kaniu, ndoshta se ka bigun aty në shtëpi. Hop, ndeshim këtu lokali këtu ndeshim, i bukur për të vlerësuar. Edhe këtu lokali. Ku një këto lokali këtu, si lokali. Kjo që ka marr një bidon ujë. Si lokali lagje, ato që po shohin ndeshin këtu. Ecë. Edhe këto atje duke falë ndeshje. Bosh. Këse rrugët janë bosh. Vesh një rrugë ishte, rrugë kryesore e blokut. Rrugë kryesore e blokut që kishte. Edhe këto këtu janë duke parë bigun edhe këto. Më baje pa këtu. E shohën pa këtu. Këtë duke parë bigun këtu. Së buhë që ka vesh kjarë. Së pa gjionë bajt. Edhe pak. Nese, edhe pastrusja e lokalit që ka ullë aty për pa bigu. Ku janë njerëzit e njerëzit? Njerëzit
Jo, më s'paska fare ide nga blogu, s'paska fare të rinj që festojnë të Shën Valentinin. Ato shënë qinë, për ne. Shënë për që më s'janë duke pa bigun, Ja, dhe bigu këtu, Luisi me Kjarë, për të marrëm i plan bukur. Ja, Luisi dhe Kjarë këtu. Mes blokit, e o shoki. Mes blokit. E kam hyt me e, ja, me dy ekrane këtu. Konkurencë e modhe midis Bigut edhe ndeshjes për PSG-s edhe Bayernit. Po çuna ka filluar ndeshja Bayerni. Ja. Nëse paska, paska lokale që shohin ndeshjen. Edhe fast foodi me Big Brother aty. Big Brother prap tu. Ky paska lajme ky. Po këto për Big Brother janë të këtu apo jo? Po e festojnë Shën Valentinin tamam, këtu paska ndeshje. Ja dhe quna që se interesoha së njeshja Su hapala fare Su hapala pra si gjo Kami nga mali Këtë traktia, biznesi Ka fillu Big Brother ime, qa për jashtë? Ua, tu po luet Big Brother, imaginot bëhet Big Brother i këtë mrejnë Që me që po të stadiumi si kena pa fare të da Unë të një përshon për herë parë stadiumi na Po stadiumi, pëse si tjeti? Ha? Stadiumi është këtu? Tu i kena po vaksinat gjithme Që e ki bo vaksinën një? Jo, s'kam bo. Edhe unë e kam bo, se s'dut me e thonë tu që se kam bo. E kam bo pra? Ne kam bo dhe unë pra. Shë si janë lokale tu plot, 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 plot. Plot, ha? Plot, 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 Konkurencë e modhe me disë Bigut dhe ndeshjes. Tu ndeshja këtë e Bigu, a krau tjetër është Bigu. Ja dhe Goca që sa po ka ndalë nga Shën Valentin. Goca, filloj Bigu, Goca, filloj Bigu. Mërë, mësë është 8 marë, se vla, zëmë përshovet në femrë. Dobro, dhe është femrë, dhe ka ndalë vetëm, Goca festoj vetëm. Ka fillu Bigu, o Goca, mësë rinim në këtë e vërdat. Që po shetë? Valla, ka fillu Bigu, ikëm, se e kena më citin, ka fillu Bigu. Ja, këtu për shemë... Këtu për shemë një këtë neshje... Këtu ka neshje? Dhe neshje paska një, bravo, interesant. Edhe këtë neshje, dhe paska me këshu me Shën Valentin mërë. Këtu këtë ka një mëjnë tostë. Stene me filmuar. Edhe këtu ka neshje. Neshje me muzikë, valla. Nëse është ta shofë në momentin vesh kur bëhet goli. Si që e patë dhe vetë, ishin një pjesë që shihnin Big Brotherin, një pjesë ndeshjen, shumë pak ishin ato që festonin sot, përveç kësaj rrugës tu të madhërishmit, jam Luizi Edhi në orë ti. Po festonin 8 marës, po festonin 8 marës, realisht, ishin veç femra me... Ka fillu Bigu, ka fillu Bigu. Ishin veç femra me këshu me lullë e ndorë, do më thënë që festonin bashkë me njëra tjetërën. Interesante kjo modeli ri. Si pas të ujton, kush ishin që dominohen dhe më shumë? Ndeshja, 14 shkurti, apo Bigu? Atëherë, unë si një opinionist, të më thëmë, Arbana, mendoj që unë nga pamja ime tridimensionale që e shof, në për rrugë mendoj që dominohen ndeshja, në përshpia dhe hotele, jo, më falë, në përshpia dominohen Big Brother-i, që kryesisht mund mendoj që votën më të madhe e merë Big Brother-i, sepse pak shumë shpia në Tiranë, lokali ka pak më pak se shpia, më thënë ka diçka, dhe mundën, në që ose i 100% ti marën bashk, 70% janë lokale, 30 shpia, dhe pjesa tjetër hotele që shofin, po ndikin Shën Valentinin me një, dhe mund dirë jashtë zakonisht me detajeve. Po ndjeki Shën Valentin, më thëjmë nga kjo që pam një, nga kjo vëzhgim në rrugë. Që ju mendojtë, fudim edhe në pra hotelet, bëjmë një vizit. Po, oke. Dhe në tek e tek, ju të dy bashkë se... Mje, këshu... Më s'ke që kuptohë njështë. Këshu po e mbyllën e person dhe prasë, po i në pra hotele, takojmi, ndoshtë me kismet, po që mirë nesër. Po, për të dhe Zhakon, më s'ka e në iminim. Zhako marë prezervativa, Jurem një mbrëmje të këndshme dhe mirë shifshim. Me audio, me zë. Natër.